ai, kush është një kryeminist që është kaq i korruptuar, më thuaj. Po ka pasur plot tani. Kush është ai kryeminist që është kaq i korruptuar? Është më i korruptuar. Një grup të korruptuar i arrestua kryeministri. Ore mos u merr është rast unikal këtu në Shqipëri. Në Kroaci u arrestua ish kryeministri, u fut në BE. Është rast unikal ky i Shqipërisë. Të ndërtimi të këtij regjimi autokratik në kushteti i parë. Sigurisht, kushteti i parë kemi ndjer me titull, me titull me fakt. Në fakt, tani edhe në të drejtën ndërkombëtare, kryeministrat e kanë një lloj imuniteti. Do presim për shkak të tij. Kemi dy fjalë shumë shkurt për këtë. Dakor, se kam dhe një pyetje për atë që tha Iliaza, e kisha pyetje vetë, a do ishim në këto kushte ne ose ju më sa, jo vetëm ne, ju si parti, PL-ja dhe PD-ja. Në qoftë se liderët e partive tuaj do të ishin larguar vetë. Ja, këtu dua të ndalem. Ndoshta edhe spaku mbasës do merrej me to, edhe ju nuk do të kishit ngarkesën për të faleminderit për të mbajtur peshën që kanë liderët tuaj. Edhe atëherë, me që po marrim shembuj krahasimor, e para, që po godet opozitën. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha u largua në 2013-ën me dorëheqje. Iku nga kryetari Partisë Demokratike, që ndroi vetëm me mandat deputeti, dhe në 8 vitet e para në opozitë, se tash i kemi bërë 11, unë në ato 8 vite, 7 kam qenë antar kryesie i PD-s. Nuk ditë këtë ardhur në një mbledhje të vetme, të ketë marrë pjesë në një vendimarrje të vetme, të ketë diskutuar një vendimarrje të vetme. S'ka patur asnjë funksion brenda Partisë Demokratike, ka qenë kreu i PD-s. Sot e drejton partinë nga balkoni, mund ta ketë drejtuar edhe nga zyra tjetër ku ishte. Tani mos ta marrim kështu. Ai ishte që ka qenë kryetar partie që mos krijonte leadership-in e tij dhe figurën e tij, ç'është tjetër. Un po të flas me fakte. Pas përjashtimit të tij në mënyrë të njëanshme nga ish kreu i PD-s, u rikthyen në politikën aktive. Nuk ishte në politikë aktive. Tani un nuk e kuptoj pse i bën kaq përshtypje Iliazit, Sali Berisha. Jo, se ka vetëm që Berisha e ka vetëm meta. Një sekundë, po bëj analizë për të tre. Po të bëj dhe unë ty një analizë. Kur sot shtetin fanarin ndriçues të Perëndimit, shtetin më të fortë të botës, modelin ton, një sekundë, modelin ton, që ne mundohemi, po për mua Amerika është, në modelin që ne mundohemi të, jo, pa Edi Ramës, zero. Po thashë edhe me ironi, jo, po patjetër. Kam për Amerikën. Ja po të marr dy rastet vetme. Joe Bideni, që sot është presidenti botës në gjykimin tim, është presidenti i SBA-ve, është zgjedhur për herë të parë në Senat në vitin 1973. Opelin, po, ka një sekondë, po një sekondë, një sekondë, s'të ndërprim fare. Po nuk ka qenë president ai senator. Një sekondë, po po senator, ka qenë kështu. Ka qenë po më ka qenë bari. Nuk ka qenë as president, as po, ka qenë kot, po. Ta them mund çka ka qenë pra. Në 51 vite. Edhe më mësot hat çik ha. Iliazi, në 51 vite, ky zotria ka qenë, është 4 vjet president, është 8 zëvendës president dhe diferenca ka qenë senator. Po edhe? Ka marrë peshën kryesore në Partinë Demokratike. Po nuk është në grata, nuk është. Jo, nuk është në grata, nuk është. Një minutë, një minutë më. Një minutë, kjo që po them unë është fakt. Kjo që po them është fakt. Të të marr spikerën e Kongresit Nancy Pelosi, e zgjedhur për herë të parë në Kongres vitin që un kam lind 87-ën. Ë, para se të binte me komunizmin në Shqipëri, ka senatorë e vjeta që janë 90 vjeç, po çka që deputet. Një sekond, një sekond. Po nuk është një soi. Mos bëni sikur Shqipëria është vendi i parë në botë që ka politikan që janë 3 dekadë. I pari në botë është. Ma gjej. Po nuk është, more, po nuk është në vendin e Indisë që ka të jap dy raste. Po sa po të jap dy raste? Lemi Amerikën. Po sa po të jap dy raste? Si ta lë Amerikën? Po Amerikën kam shumë. Belin, Belin, dakor. Ta marrim presidentin. Një sekond. Ta marrim që është shumë logjike. Kush nuk ka qenë Belindit? Ore ka qenë Joe Biden ka mandatin 8 vjet, po çka ka qenë zëvendës president 8 vjet? Po çka zëvendës president, mo çka po thua? Ka qenë president. Nuk ka qenë. Funksioni ka zëvendës president në Amerikë, mo burr. Është kandidati për president në çdo moment që mund ndodhë diçka me presidentin. Kandidati do të thotë se pushtet. Do të thonë zëvendës presidenti SBA-ve është kot, kurse këtu një deputet në Shqipëri apo një politikan shqiptar që do të thotë. Jo, jo, do të flasim me logjikë apo jo? Jo, mos na çoni te Amerika, mbetemi te Shqipëria tani. E zënë se qëndron kjo logjika që po përmend zoti Kolliçi. Një sekond, po ta marr me fakt. Tani të dy liderët i keni me gjyqje dhe na arrest me ty. Ju ta bëni tani këtë klasën politike se zoti Desha e kisha pak ditë më parë. Të martën, kushdo politikan. Ne do ta drejtoj nga burgu. Kushdo politikan që rrit 30 vite në politikë, pa diskutim që ka konsum. Pa diskutim që ka mëkatën kurriz, ka faje, ka gabime, pa diskutim. Nuk mund të drejtosh dot në mënyrë perfekte, 3 vjet, jo 30 vjet. Tani, a meritojnë këta njerëz të kenë një trajtim të barabartë si çdo qytetar tjetër i Republikës së Shqipërisë? Kjo është çështje tjetër. Ktu jemi, ktu jemi. Kjo është çështje tjetër. Nuk më ke dëgjuar kur në këtë studio dhe s'do më dëgjosh kur të them jam kundër hetimit, qoftë Sali Berishës,
qoftë Ilir Metës, qoftë Belin Këlliçit, Teresa Xhixhës, kujdo që ka administruar pushtet në këtë vend të hetohet. Po minimumi, po s'kërkova dinjitet për krejun e shtetit, për ish krejun e shtetit tjetër. Kjo është çështje tjetër. Është turp mbi mua, mbi këdo. Atë hetohet, po patjetër. Nuk kërkoj dinjitet, nuk kërkoja që të arrestohet. Një mos mundi të bëj fjalë. Më shumë se të tani vetëm një sekondë. Ja se kam fjalën. Kjo është me 34 akuza. Duhet të them edhe një minutë. Kikia, kjo është çështje tjetër. Më fal, Këlliçi, kjo është çështje tjetër dinjiteti që ata kërkojnë. Fakti është që vetë Spaku në rastin qoftë Berishës, qoftë Metës, ka bërë autogol për një arsye të vetme. Një minutë kohë m'jepni dhe nuk ndalem më ke kjo çështje. Në dosjen Partizani, ku është implikuar sipas Pakut doktor Berisha, e hym në dosje tani. Ke Edi Ramën thuati që ka dhënë ka firmosur lejen, ku do dalësh? Një sekond. Shkela ligjore që është. Një sojë është vetë dosja Metës. Ja një sekond, më një sekond. E kuptova. Është ndryshimi i destinacionit Truallit, e ka firmosur Edi Rama. Nuk i përmendet në dosje emri Edi Ramës, po thotë kreu bashkisë. Dosja Metës është përmendur, ama ç'është vërteta. Mbas edhe jo pa qëllim, mund të jetë ministri, mund të jetë një sinjal, mund ta lexojmë. Në atë dosje pretendohet që duke qenë se zoti Berisha ishte kryeministër omnipotent në këtë vend, njeriu më i pushtetshëm, dakord biem, kryeministri është shumë herë më i pushtetshëm se kreu i bashkisë, do duhet Berisha ta kishte ndaluar procesin e pa rregullt që kishte bërë Edi Rama në këtë rast. Ta. Me që kishe konflikt interesit, pretendohet pra që kryeministri, në rastin e zotit Meta, që kalon ligji në rastin e minierave që është shqyrtuar, me 60 vota të kryeministrit, dhe vetëm e 19 vota. Pra personi Ilir Meta thua ti dhe jo dhe Edi Rama. Ha, nuk e ha kryeministri që kërkohet, po e ha tjetër kush, që nuk figuron fare aty në biseda, fare në ato biseda, i që është në burg, sot që quhet Ilir Meta, por biseda tjera që janë lëbuar dhe e thot, zonja kryemandit thot, më ka kontaktuar drejtoresha kabinetit të kryeministrit, se ka qenë vendimarje politike. Pra, këtë doble standard të Spakut në dy dosje, ish kryeministrash dhe ish presidentësh. Unë dua një standard edhe për Metën, dhe për Berishën, dhe për Belindin, dhe për Edi Ramën, dhe për Erion Vedjen, dhe për qyetarin më të zakon të këti vëndi. Nëse Spaku na e për të drejtësi, ngrem të gjithë dorën dhe jemi dakord. Por unë nuk mund të rri heshtur, kur janë flagrante shkeljet para opinionit publik, para syve qyetarve, dhe të pretendojmë që me që ma pas kanë të ndërkomtarët, të njëtët ndërkomtarë që vinë këtu i harrojnë vendin këtij emri 3 vite pas i marrin mandatin dhe shkojnë shërbejnë diku tjetër, unë të mbyll gojën se e pas kanë thënë disa ndërkombëtar, nuk kanë pikën e kompleksit që ndërkombëtarve kur kalojnë vijën e kuqe ti tregoj vendin, kur janë në rregull dhe janë partnerë dhe sillen si partner ti them faleminderit. Zero. Asnjë kompleks ndaj ti kujdo ndërkombëtarit. Është një histori që është shumë e madhe se sa interesat të një partie apo të një individi. Spaku erdhi apo lindi si strukturë jo thjesht për të bërë modifikimet politike që nuk i bënim ne dot me votë, për shumë arsye. Por sepse klasa politike në Shqipëri ishte e konfirmuar dhe e provuar zyrtarisht si më e korruptuara të paktën në Europë. Dhe drejtësia ishte zyrtarisht nën kontroll politik. Pa. Ne kemi jetuar këtu dhe mbaj mend që si antarët e gjykatës lartë, thueshin, këto dy i ka Berisha, këto dy i ka Nano, pastaj Rama, këte ka Emru Meta, në këtë mënyrë ishin kërë antarët e gjykatës kushtetuse, kemi kalu sot që i ka gjithë Edi Rama. Prokurorët, kemi bë hapa para, në kështë e lënë brava dhe Vietnami se komunist. Sot kë raporti i fundit. Kjo ishte drejtësia. Po pra po, dhe, sot kemi kalu që i ka gjitha Edi Rama. Nëse e kemi pas kaq keq që ka pas politika, disa Berisha, disa Meta, disa Rama, sot i ka të gjitha Rama. Ta Belinda, të bëj një pyetje të lutem. Këtë po them. Po më marr vendin sipas teje, ka tani Edi Ramës i intereson që të ekspozohet që gjithë lista e Durrësit është lidhur me bandat kriminale? Pse i intereson kjo Rama? Në raport me goditjen e dy ditëve të opozitës, të lutem tani. Tani mu përgjigj. Të lutem rrit tek pyetja. Ju po thoni që i ka të gjithë Rama. Po patjetër po. Dhe Rama tani. E thon këta vetë. Rama tani është mazokist dhe po nxjerr në Durrës që deputetët e tij vendosin nga bandat kriminale. Bashkë jo. Orkestra çu. Ore po çfarë po duar? Ku merret me këtë çështje sot që flasim? Për çfarë ndonjëherë o Bel 12 orë zotëri? Pasi doli rasti Qyrbes dhe u arrestua,
u arrestuan Çurdhja. Ta ta të bëri metën ai ka të gjithë Rama, dakor. Po si pas të gjithë Rama, Rama se intereson që Durrës të ekspozohet që deputetin e vendosin bandat kriminale. Po pse po e ka problem Rama ta fshehë marrëdhënie me krimin? Rama ka bëu deputet, ministra, kryetar bashkie, përdhunues në grup ty. Ta ka mohu publikisht. Elvis Roshi ishte i dënuar për përdhunim në grup. Rama thonë të gënjen opozita. Ai fundi brenda parlamentit, kemi lish dekriminalizimin. Po, sepse Jurgis Çurbja sipas teje ka peshën e Berishës 10 metra. Jo më fare se thash. Zero më buri dhe si lloj peshës. Çurbja ai se ka problem, vjen Çurbja ai mendim në aspekt të njëri tjetrit. Patjetër. Se un patjetër. Po respektoj titullin e programit për të mos folur. Pra, përse u investuan ndërkombëtarët, kryesisht Shtetet e Bashkuara, në këtë reformë në drejtësi. Në Shqipëri kishte lindur zyrtarisht PPP-ja në politikë, po jo këto PPP-t në bizneset, por PPP. Para, pushtet, para. Politika, krimi dhe biznesi u bën një, prodhonin parat, paraja përdoresh për në zgjedhje, prodhon të pushtet, pushteti prodhon të para sërish. Dhe, këti ingranazhi, vota nuk i dilte dot për para. Asnjë nuk ndëshkohej. Prokurori i përgjithshëm, kur arrin të fusë një kryetar komune në burg nga majtë e masejave të fusë të një nga djatha nga Afrika, se mos e sulmonin apo mos etiketonin. Sot vazhdon kjo lloj reminiscence që me që u kap njëri këtej, kap edhe tjetri këtej që mos thon po. Po he pra. Ajo peshorja e drejtësisë nuk është për peshuar një nga opozita, një nga majoranca, është për peshuar ligjin dhe shkelcin e ligjit. Në këto kushte u investuan në reformën drejtësi. Dhe sot, ne përtej vërejtjeve që mund kemi me thes për spakun, sot janë një dyzin njerëzish në burg. Ish ministra, ish deputet, politikan të lartë, nëse janë të pafajshëm, zoti Meta dhe Berisha, unë uroj me gjithë shpirt që nesër të dalin të pafajshëm, por që është goditur, apo është tronditur, jo thjesht klasa politike, është tronditur kjo PPP-ja e politikës, pushtet, para, pushtet. A ka hyrë spaku me mision politik? Unë këte nuk dua të prenoj. Sepse në fund, misioni i spaku nuk është të ndryshoj klasën politike. Misioni i spaku dhe është që të qoj në burg ata të cilët deri dje ky prokurori që zgjidhesh nga majoranca në parlament, nuk guxon të ta prekte me dorë. Nëse spaku do bëj lista se kush nga politikanët duhet futur brënda për të trazuar klasën politike dhe pastaj do kërkohen provat për këta politikanë që t'i fusin brënda, kjo është një gjë e rëndë. Unë shpresoj dhe besoj që nuk është duke ndodhur kjo. Kikia, apo përdoret spaku se e tha dhe Iliaza, po e themi të gjithë paka shumë. Se apo përdoret se jemi në vit elektoral, do të thotë apo përdoret spaku për të krijuar elita të reja, për të hequr këtë elitë të vjetër që ne kemi dhe një elitë tjetër të re. Jo vetëm për opozitën, do duhet ta bëj për gjithë mbasin, nëse bijem dakord që po. Kjo gjë që po ndodh, po ndërkombëtar. Do çoj ujë në këtë mulli që në momentin kur elita e vjetër shkon në burg dhe unë nuk dua që kjo të shkojë në burg sepse që është e vjetër. Po shkojnë burg nëse është korrupt. Nëse ka shkelë ligjin, pa dyshim, patjetër më kushdo. Dyshim do hapi kushdo, do hapi krahun. Sepse po jo pa fakte. Sa hapet një tim, ngado që të rrotullohemi, shkojmë sërish tek ngërçi i madh që ka prodhuar këtu klasa politike. Dhe dakord pra. Nuk ka. Atëherë a pret ti nëse bijem dakord që në partinë e Belindit askush nuk kandidon dot për kryetar partie. Në partinë e këtij tjetri askush nuk kandidon dot sepse janë të gjithë ata që kanë qenë në 90-ën, që kanë hipotekuar partitë e tyre, dhe nuk i lëshojnë. Në asnjë parti nuk ka demokraci, në asnjë parti nuk ka garë, nuk ka e tjere tjere. Kikia, një sekund, nëse spak, nëse bjen dhe kur që spak po përdoret për të kryuar një elitë të re, do të bëj këtë vetëm në opozitën, apo do duhet të bëj edhe me majorancën, që bëj një spastrim dhe atje, nëse bjen dhe kur që po përdoret për këtë. Nuk mund dumani në këtë rast, nuk mund marrë një furgon, dhe të shkoj atje dërëm